A është momenti më i mirë për ju që ti nxirrni lekët nga aty ku i keni fshehur dhe ti deklaroni? Lekët i kena në bankë ato e dirabët. I erë ti ikë, që keme e dirabën ti. Se do ti e dua unë, dhe. Edi Rama do bëja amnisti fiskale. Mos ndoshta është momenti që ti nxirrni lekët nga aty ku i mbani, ku i ruani dhe ti deklaroni? Normal ashtu duhet të jetë. Keni lekë me njëm? Ja. Po që të deklaroni? Vetëm gjupim ka njëm. A, vetëm gjupim? Vetëm gjupim. Vetëm gjupim. Edi Rama do bëja amnisti fiskale. Ju a jeni gati ti nxirrni lekët nga aty ku i keni fshehur dhe ti deklaroni? Kemi lekë, jes kemi lekë, jemi pensionista. S'kele fare? Hiç fare. Po pse nuk kesh ne lekë me njëndi? Hiç fare. Para por se unë s'kam fare njërë. E kumëse? A, shpo se unë jam një pensionist edhe kështu që unë halosëm me këto, po... Në duke të seshtë mirë. A, s'kemi ne një... S'kele lekë fare? Zemi që të temi. Kam lekë, unë mu më ka prish tërmet i shpim. S'kele, ja? Po mirë është e një lekë me janë, o, se di. Mirë është, po ku të gjejmë. S'ka, e? Ku ka lekë me, në smëllijgje me gjojnë. Hajde të rëgojmë se si fitohet para. Hajde, së më bërë shaka. I shumë të lepë, mikrofon së të mbanë. Më mbanë, pëse së më mbanë, pëse më rrë trapi mu, për këto po më rrët. Po pëse, nuk të duket ide mirë të gjë Edi Rama do bëj amnisti fiskale? Po le të bëj që doja. Ku ti plasë një trapi se që bëjnë Edi Rama? Ti ke lekë me njanë? Kam. Qa punë e bënë ju? Ja, të ashtë jam këshu pensionist. Pa punë, pa lesë, pa. Ska me 62 vjeqë, ku jam pensionist. Edi Rama do bëj amnisti fiskale. Mos ndoshta është mirë për ju që lekët që i keni diku, e kupton ti nxirrni, që i mbani kështu, ha, eh, po, edhe ti deklaroni. Po, pse ti deklaroni? Më pas ti deklarojmë. Kush kemi se veç bëjmë? A skele fare? Jo, po. Unë marr pension 80.000 lekë muaj pension invaliditeti. Po shpjegoj jam. Për mendimin tim nuk është mirë. Pse? Më argumento. Pse ta argumenton atë fakt që populli ato lekë që kanë nëpër banka i kanë me gjak me djersh. A kuptova? Ai duhet me tërmen ka një. Po nuk e kuptova, në gjithë botë nuk ka amnisti fiskale për popullin. A kupton? Ka për kry, për luftën ku në krimit, po, aty mund bëj. Ata që kanë, bëjnë mirë ti dorëzoj. Mirë e kohaj. A kuptova? A kuptova, ti deri paret, si të kalirë në popull paret, jo të marrë, paret në banga e popullin pa bu. E ka shumë të rritë e kohaj. Do më thënë ju thoni që popullit mendoj për popullin. Ti do t'i jepje nga lekët e tua popullit? Po s'kam bërë, s'kam... Jo, në qëse do t'kishet, gjithmonë? Në qëse do t'kishem, do t'i jepshem popullit, që ashtë shko tërmeti, si shkoj tërmeti. A, këptoj. Ku i manë lekët, jam kurios? I manë bank, apo i manë diku me në jisetar? Ato unë e kje mu habitin. Për mu e kje mu habitin. Për këta unë e kushtetarë të këta kanë. A, këptoj. A keni lekë, mani lekë në shpi këshu? Lekë në shpi, runi? Ku e kje lekët? Kemi një pension kemi. Ska lekë, e? Një pension, e zdel. 100.000 lekë pension. Zodhi u dhënë shënet. Do të me pyë tjera, a ka popullë lekë? E kuptova. A tërë me dhënë lekë t'i administrojnë. E kuptova. Një. A ke lekë? Mbanë lekë në shpi? E kuptova. E dyta, kjo është për pasunikë, nuk e ka për fukaren. E kuptova. Pasunikë, ata si kanë abuzua i kanë diku, kjo do më dhënë amnisti. Ishtë do të me dhënë amnisti. Vetëm për njerëzit të thjeshtë që s'kan poste detyra, atëherë duke mi donë amnisti. Jo ati si ka marë pasunin e njerëzve tjerë e me shku me ja legalizue. Jurit Zodi, Edi Rama do bëja amnisti fiskale. Mos ndoshta është momenti për ju që ti nxirrni lekët nga ty ku i keni dhe ti deklaroni? Ku kam parë, hore. S'ke lekë? Ku kam parë. No, ku kam parë, ja, ja. Ja, shes këpuc. E këptova. Zotit dhëndë shnetë edhe pare. Po pse do të mi deklaro këto para, mos është fjalla vjen? Shdo një, kjo unë këtëse qujtë, nuk e qujtë të mirë qenë. Pra nuk është një gjë e drejtë, e këptova. Jo, absolutisht është e drejtë. Për arsye, Edi Rama, Edi Rama si thënë publikisht, le të deklaroj një para dhe vetë, a jere, pastaj të papëllit shkret. Po s'kemi asë një lekë, ja, me zi për ndjerë bukur. E këptova. S'kemi asë të s'kemi, pensionin jo, ndi mas në dha, ja, mirëna me këte. Zoti ju dhënë të shëndet, edhe lekë. Amin, inshallah. Shqipëria për ndryshon, s'ka i latë që në shëron. E shi rukë që për në bashkon, ku se vjetë, ku se mashtron, Shqipëria për ndryshon. Në sharen të finë, popin për qonë. Kjo shumë e thjeshtë se zhuan nga bota për Shqipërin. Falem dhe. Zoti ju dhënë të shëndet, edhe pare. Falem dhe për mi kuptim.